Prokurorët e specializuar në gjukatën speciale kanë kërkuar që kreret organizatës e veteranve të UQK-s të shpallën pajtor, pasi si pas prokurorve ka prova për fajsinë tyre. E mbrojtja Haradinajt dhe Gucatit kanë kundërshtuar kërkesin e prokuroris për denim. Prokurori specializuar Jack Smith i kërkoj të shpal fajtor dy të akuzuarit, Gucatin e Haradinajn. Kjo pësi si pas ti të akuzuarit kanë kryer krim dhe nuk janë pënduar për një gjëtë të til. Fajsia të akuzuarve është pravuar dhe tani në mbetet të vendosim se cila do të jetë masa e dënimit. Këta të akuzuar janë në unik, sepse ata nuk janë penduar. Ata kanë shkuar mëtej dhe kanë thënë në disa mënyra që do të abëjnë këtë krem apo një krem të njashëm. Po të jepe i edhe në të ardhmen. Mbrojtja e gucati e Haradina i të kërkesën e prokuroris për dënim. Dënimi me kusht mund të jetë mas dënimi dheri në dy vjetë gjata dhe kjo është një dënim në vetë vete shumë i ashpër. As kusht nuk mund të sugjeroj që në një periud dy vjeqare nuk është një dënim i rënd. Pika një dhe dy, duke pasur parasysh që Zoti Radinej as nuk ka kërcnuar dhe as nuk ka kontaktuar as një nga dëshmitarët dhe zyrtar të publik, atëheri vetëmi dënim që mund të jepni ju inderuar gjukatës, nëse do të vendos një që është fajtor për këtë, do të jetë dënim me burkë sa më i shkurë të të jetë i mundur, dhe duhet të keni parasysh kohën që ka kaluar Zotja Radine në burkë deri tani. Guca ati e Haradina ju pyet nga zyra nësë janë pëndua rreth asaj për të cilin akuzohen, rreth ofrimit të dokumenteve për media, të cila të në zyra të vëllohë që kës. Aty ku nuk e di që kam bërgabime nuk kërkoj falje, As pak nuk ndihemi penduar sepse kam shërbyer për interes të publikut. Hysni Gucati dhe Nasim Haradina ju arrestuan më 25 shator të vitit 2020, prekur edhe po qëndrojnë në paraburgim në hagë. Seanca deklaratave për mbyllëse do të vazhdoj të premëtën.